Ka plot 30 asistime në këto 5 edicionet e fundit. Fillon edhe takimi me topin të parë të luajnë në skuadra e Drenicës. Arbna Ramadani. Të shikojmë tani vjen goditja. Shumë e lehtë për portierin Arjon Imeri. Dështon arkimi ti ndalin nga rapo. Tani tre fishota i Ramadani! Arbna Ramadani! E pavesueshme! Është ky njeriu i super golave! Thjesht fantastik! Në këmbi gjithë stadiumi e në këto qaste popus qesh edhe trajneri Bledar Devoli i cili nuk e ka pritur as pa këtë disa avantaj të skuadrës e ti qfar super goli ka realizuar aje Arb në Ramadani edhe njërë tjetër heroi vërtet i skuadrës u lapit në këtë edicion 5 gola tani ka aje në Super League shikojnë edhe njërë Nuk priti fare, gjuajti me volej goditje. E portieri Ymeri, asë edhe një shansë nuk e bati ta preste. Shumë goli bukur kë, që e bëndeshen akë që ishte ndërhyrje e parregullt. Denison, kapsir, godet, u ka rasti mirë shënimi! Qfar super pritje nga Giacomo Nava! Projtja venda se shikojnë edhe njërë tjetër. U ka në një rast fantastik për pritje e Navës. Betët në e përsi skuadra Lapit. Shumë interesante strategia e përdorur këtë edicion nga skuadra Drenisës, ndërkohë rast fantastik për Lapin. Veliu nuk arrin të realizoj. Mustafa pra, Argent Mustafa i që kanë betur i lënduar. Një rast më shumë se fantastik për Valmir Veliun i cili dështon. Në këtë aksion të fundi që kanë gjelur. Mundësi për Drenica dhe kemi gol! Eglentin Gjoni ka shënuar në sekundat e fundit të pjesës e parë. Barazohen shifrat. Lapi një, Drenica një. Pikërisht lojtari që tradhtoi Lapi në dimër. Patatina e konfirmon të si lojtarë të skuadrës e ti. Drenica jarën beu. E pikërisht a i shënon. E Glentin Gjoni më së miri gjendët aty. E kemi gol tu nga skuadra Mysafire. Finalizim si kur të ishte një top sulmues dhe jo qender mbrojtës tu nga Gjoni. I cili festë normalisht që e bën me Devolin. Tu i pët edhe sinjalizimi për përfundimin e pjesës e partë të nderuar shikues. Të rëziku nga mbrojtja Mysafire. Rëzikon këtu shumë Lapi. Gabonava Uka! Shënon Kreshni Kuka, rikëthe e Drenica. Far gabimi amatoresk nga Giacomo Nava. E shikojë një festën e Bledar Devolli dhe skuadrës e ti. Shënon! Televizioni për asë dhe një qasë, shikojë një gabimin amatores të Navës dhe golin e Ukës. Që e dërgonë avantajë skuadrën Mysafire. Kujtojmë që me këtë gol, gjërat të ndryshë. Peposhi e umbet pashtu, të shikojmë rasti mirë, Uka pason! Gol, shënon Drenica, 3-1 për Drenicën, qfar festi tani tek skuadra, nga Skenderaj. Vjene dhe goli tre tishë në disavantaj, rikëthyë në gjithë shka. Flaka e ndezur në epope në UQK-s në Skenderaj. Duket së është ndezur edhe në zemra dhe shpirtin e lojtareve të skuadrës e Drenicës. Edhe një tjetër gabimi Lapit, edhe një tjetër shënimi Drenicës. 3-1 tani rezultati. Tani në lojë për Lapin, do t'inkuadrohet Muhammed Hyseni Bar, shikojnë edhe njerë. Në reprizim golin e tretë, Skuadrës Mysafire, qfar gabimi amatoreska dhe njërë tjetër nga Lapi.
E pa besue shpresje 82 pikë për çdo ndeshje, në të cilën paraqitet në fushë Januzi. Vjen godit, ja goti! Super gol të nderuar shikues! Angel Hoti e mban gjallë shpresën e vendasve. Çfarë goli! E pa besueshme! Një super goditje nga jashtë zone prej mes fushorit. Që e la pa gjasa këtu edhe njërë tjetër Arion Iverin. Rikthehet në lojë skuadra vendase. Shikojnë edhe njërë. Kjo, ky gol ja vlen të shijet e rishijet. Gol më të bukur nuk kemi parë që mati ko në Superligë. Angel Hoti e shënon. E përforcon mbrojtje në këto qaste Bledar Devolli. Harkon Sadriu, rrezikshëm! Barazohet rezultati! Ahmed Januzi realizon! 3-3 tani! 3 zëvendësime i bëri Bledar Devolli. E pëson golin e tretë në këto qaste. Festek Lapi. Rikthehet edhe një rezultati. Çfarë super ndeshje po përjetojmë të nderuar shikues. Shikojnë edhe një herë krejtësisht pozitë e rregullt. Januzi realizon dhe Drenicën e ndëshkon. Kartoni kush tu largohet me shpejtësi, ndihmë si Batatinës nga fusha. Çfarë super. E cëm paraj, pason shumë mirë për Veliqin, të shikojmë! Super pritje navës edhe njërë tjetër! Vjen goditja! E lushtakut për sëri shpëton lapë! Shikojnë edhe njërë të për sëritura këto rastet të Drenicës! Dhe këto super pritje të Gjakomo navës! Futët në aksion lapi! E pa besueshme se çfarë ka humbur këtu Muhammed Hyseni. Mundësi e artë për Lapin. Nuk goditi si që duhet sulmuesi i ri. Dhe në këto sekunda të mbetura. Por këtu më nuk ka ko. Selimi Sufi je vëshklime në finale. Lapi 3, Drenica 3. Super ndeshje nga Superliga. Ku tjetër pos në Art Motion. Lapi realizuan të paret për 1-0.